Kupa e LBBK-s, ku kampion del Prishtina duke e vazhduar traditën. Kurse Kupën e Federatës së Basketbollit nuk e bojkotojnë vetëm 3 ekipe profesioniste: Trepsha, Universiteti dhe Vllaznimi. Trepsha del fituese e kësaj gare. Në sezonin pasues, Liga Profesionale Zhdukët, ekipet kthehen në ombrellën e Federatës së Basketbollit të Kosovës dhe kampion shpallet Mabeteksi. Mirpo, Prishtina vazhdon të ketë monopol mbi trofeun e kupës. Kjo ekipe fitoi kupën pas një finali interesante me Epejën. Para sezonit 2005-2006, në Kosovë për herë të parë u organizua Superkupa ndërmjet Prishtinës dhe Mabeteksit, dhe në këtë ndeshje Prishtina kishte shënuar fitore. Në sezonet e ardhshme nuk pati nevojë për Superkupë. Prishtina e prirë nga trajneri Arben Krasniqi me një bazë të fortë lojtarëve vendorë të përbërë nga Edmond Azemi, Granit Rugova, Arjan Maliqi, Florent Lila, Muhammed Hasani e të tjerë, e përforcua në kohë të ndryshme me lojtarë si Vëllëzri Drejaj, Marvet McDonald, Ryan Sears, Milan Parezanovic ose Markiz Gejno, e fiton kupën 3 herë me radhë e po ashtu edhe kampionatin. Kështu, del se Prishtina ka qenë në 7 finale, prej të cilave në 6 ka shënuar fitore në vitit 2002, 2003, 2005, 2006, 2007 dhe 2008, duke mos llogaritur vitin 2004, kur kjo ekip kishte bojkotuar Kupën e Kosovës, por kishte fituar Kupën e Ligës Profesionale të Basketbollit. Me 5 kupa të Kosovës të fituara, Edmond Azemi është lojtari më i suksesshëm në këtë garë, kurse Arben Krasniqi është trajneri më i trofeshëm i kësaj gare, me që kupën e ka fituar 4 herë. Në fund duhet thënë se Jeton Nixha u bën njeriu i katërt pas luftës që arrin në Final Four të kupës edhe si lojtar edhe si trajner, me që para ti këtu e kishin arritur Naim Hajrizi, Admir Sejdiu dhe Bujar Loci. Dhe a do ta fitoj Prishtina Kupën e Kosovës për herë të 7 apo peja për herë të parë pas lufte? Këtë do ta shihni në pjesën e dytë, që do të filloj pas pak. Do të jetë një pauzë marketingu ndërmjet dhe përsëri do të jeni me kolegun Agim Binaku, kurse në këtë studio do takohemi nga ora 22:30 në kuadër të emisionit 2-1 për të folur jo vetëm për Kupën e Kosovës, por për të gjitha ngjarjet që e kanë karakterizuar fundjavën në sportin vendor dhe atë ndërkombëtar. Miropafshim. Sa intenzive ngjyrë për flokë më shkëlqim si flori. Çfarë ka ajo që unë nuk e kam? Unë rekomandoj paletë e re Golden Gloss me efekt shkëlqimi si flori për qëndrueshmëri të gjatë dhe ngjyrë atraktive. Shumë shkëlqim si flori, duke tërhequr vëmendjen kudo. Risi, paletë Golden Gloss. Schwarzkopf, 111 vite, kujdes profesional për ju. Fortesa, miku i banjës suaj. Përgatesa dhe ëmbëlsira. Kremio është më e mira.